Të tilla në këto 24 vite janë kërkuar në vazhdimsi që të kemi dokumente në cilin do të arrinim të dëshmonim luftën e fundit në Kosovë dhe ky dokument sigurisht që është një dëshmi në këtë rast akademike dhe profesionale që do t'i shërben të kësaj. Profesor, a mund na tregoni pak a shumë cila është përmbajtja e këtij libri? Faleminderit shumë. Ky libër pretendon që të argumentoj, të faktoj, të dokumentoj të vërtetën e luftës Kosovë dhe me fakte konkrete juridike të dëshmoj se në Kosovë gjatë viteve 98-99 ka ndodhur gjenocidi. Në fakt, libri niset nga ajo se çfarë në të vërtetën e të drejtën ndërkombëtare quhet gjenocid dhe këtë ka përcaktuar më së miri Konventa e Kombeve të Bashkuara e vitit 1948, e cila edhe e ka kriju për herë të parë krimin e gjenocidit si vepre penale, por dhe ka caktuar cilat kritere të krimeve të luftës dhe të krimeve të njerëzimit quhen gjenocid dhe ka përcaktuar 5 kritere. Në këtë libër, që ka një parathënie në gjuhën angleze dhe frenge dhe që po përgatitet edhe verzioni në anglisht dhe në frangjisht, me fakte juridike kam vërtetuar se ajo që ka ndodhur 98-99 është gjenocid klasik, sepse përmban gjitha tiparet e gjenocidit, për shkak se Serbia, shteti sërb, ka pas një plan të detajuar gjenocidal me të cilën ka pas për synim çfarosjen biologjike të kombit shqiptar, deportimin e tij nga trojet etnike, shkatrimin e pronës dhe pasurisë të gjithë qytetarëve dhe ndërmarrjen e masave për parandalimin e kthimit. I tërë ky plan gjenocidal i përpunuar në çarçet më të larta politike dhe ushtarake serbe, ka pas për qëllim që të ndrojë strukturën etnike në Kosovë, shqiptarët i paraqet si një pakicë e vogël, të dokumentoj faktin e rrem apo mitin sërb për Kosovën si tokë e shajtë sërbe dhe në një mënyrë të shkatroj qenjen biologjike të Kosovës. Ky libër praktikisht ka dokumentuar se gjenocidi ka qenë një ndërmarrje kriminale e shtetit sërb, e cila është idejuar dhe dizajnuar me shekuj, por vitet 98-99 janë vite kur tëra gjitha resurset e këtij shteti, armata, ushtria, policia, nisin e 30.000 trupa të ushtrisë e rregullt, trupat apo grupet kriminale që nga njëherë quhen nga bimisht forca paramilitare, unë i quaj grupe kriminale të kontroluar nga shteti,